Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha ad-din al-qawim wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abdullah wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya rabbi tasliman kathira. Wa awsikum ayyuhal muslimuna wa nafsi al mudhnibata bi taqwa Allah ta'ala wa ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falënderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhëruar, Zotit të vetëm të gjithësisë, i cili na dëshmoi nëpërmjet surës që mban emrin e Isra's, sura e Isra. Na dëshmoi për madhrinë e tij Azza wa Jall dhe nderimin e madh që i bani Hazreti pejgamberit ton alayhi salatu wa salam, duke i dhënë një mrekulli me të cilën e ngrohu zemrën e tij alayhi salatu wassalam dhe i mori hatrin me të mirë pas një periudhe shumë të vështirë në jetën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Një periudhe ngarkuar me refuzim, me sharje, me fyerje, me lëndime, deri edhe me goditje të trupit të tij të begat alayhi salatu wassalam, deri edhe me gjakosjen e tij. Subhanallah. Dhe kur pejgamberi alayhi salatu wassalam në pamje të parë mbet i vetëm në këtë rrugë të shenjtë të thirrjes islame, Allahu subhanahu wa ta'ala urdhëroi dhe tha: Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Deri në fund të ajetit. I pa të meta dhe i madhëruar është ai i cili bani të mujtun udhëtimin e robit të tij natën. Nga Mekka e madhruar, pra nga mesgjidi harami, në mesgjidul aksa, në aksan shërife, në kutsi shërifin, thot një zonë të cilën ne e kemi begatuar. Linurihu min ajatina, për ti dëshmuar dhe për ti treguar ati, pra pejgamberit alayhi salatu wasalam, prej argumenteve tona. E para, argumenti i dashnisë Allahut Azza wa Jall për hasreti pejgamberin ton alayhi salatu wasalam. Tjetra, dëshmimi i pozitës së nalt të hasreti pejgamberit ton alayhi salatu wasalam në mesin e krejt pejgamberve të historisë njerëzimit. Sepse në natën e Isra's, pejgamberi alayhi salatu wasalam u fal imam në Kudus i Sherif. U fal imam dhe xhamati i tij kush ishin? Të gjithë pejgamberët e historisë e njerëzimit, ja solli Allahu subhanahu wa ta'ala aty si për t'ia mbështetë zemrën dhe për t'i thënë: ti je prinsi i ma të mirëve, ti je imamul murselin, ti je imami i krejt të dërguarve. Prandaj të rish i qetë, sepse ne jemi me ty. Allah subhanahu wa ta'ala i thot në përmjet Isra's dhe Mirajit: ti do vazhdosh rrugën, sepse ne jemi me ty. Dhe ai njeri që ka Allahun Azza wa Jall me vete, edhe e gjithë bota po të qohen kundër ti, ata do të dështojnë dhe pejgamberi do të triumfoj. Ata do të dështojnë dhe ai që është me Allahun dhe Allahu me te do të triumfoj. Pastaj të gjitha salavatet dhe selamet mate për zemërta ja dërgojmë sot në këtë ditë dhe në çdo moment të jetës sonë, ma të mirit dhe ma të shtrejti të krijesave të Allahut, Hazreti Muhammedit alayhi salatu wasalam. Që pasha hakun e Allahut, po të rrim ditë natë duke fol për gradën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, për gradën e tij të nalt, edhe për dashninë me të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ka begatu, ju them me bindjen ma të madhe se edhe 100 vjet po të rrim duke fol dhe duke shpjegu, nuk i dalim hakut e nuk i dalim borxhit pejgamberit tonë alayhi salatu wa salam. Të dashur dhe të shtrenjtë vëllezër, të pranishëm, edhe ju nana dhe motra të nderuara, ne tashma jemi në muajin e begat edhe muajin e shenjtë Rexheb,
ku çdo ditë dhe çdo natë e ti është ditë e madhe e natë e madhe. Ne përmjet hapsirave të cilit ne kemi mundësi me u afru e me përmirësu marrëdhënien tonë me Allahun subhanahu wa taala moment pas momenti e ditë pas dite. Dhe në këtë muaj të begat, marë bota islame përkujton edhe ngjarjen e madhe të Israës dhe të Mirajit. Dhe vetëm kur ti e thu këtë fjalë dhe e qonë në përmend se për çfarë bëhet fjalë, thu se jo një hytbe xhumaje, po as 10 hytbe xhumaje, shumë ma shumë se kaq nuk dalin për të tregu me detaje mrekullit dhe mirësit e natës e Israës dhe të Mirajit. Mirë po unë du të hapsot për para durve të zotnis tuaj, një derë të vogël, që lidhet me fjallin e parë të surës e Israës, Subhana, Subhana ledhi esrabi abdihi, Subhana, i patëmet dhe i madhruar, është ai që bani të mujtën udhëtimin e robit të ti natën, pra nga Mesjidi Harami, nga Mekka e madhruar, në Mesjidi Aksa, në Kutsi Sherifin. Një zonë që ne e kemi begatuar, si kurse e cekën dhe pak ma për para. Unë do të hapi derën paksa, derën e Subhana. Pse e ka nisë këte sure me këte fjalë? Dhe pse i ka paraprim rekullisë Israsë me fjalën Subhana? Dhe pse është e rëndësishme që në jetën tonë me e kuptu thellë domethënien e Subhana, që me jetu me kuptimet e kësaj fjale të dashurit e mi, dhe me umur zemra gjithë se cirit prej nesh me kuptimet e kësaj fjale të mëllnushme, Subhana, i patëmet, i madhruar, i gjithë lavdishmi, Allah Subhanahu wa ta'ala, na urdhëron që në besimin tonë, në akiden tonë, emri i Allahut Azza wa Jall të jetë i paprekur, i papërlyer, i madhruar për herë. Po pse e përmend madhërimin e ti dhe faktin se është i patëmet në fillimin e kësaj mrekullie? Se Allahu Azza wa Jall, çdo gjë në këtë botë e ka vendosë si pas një regulli, pra ka kriju një regullë. Ka vendosë disa ligje, që ne rëndom të themi ligjet e natyres. Ligjet e natyres, pra ligjet që ka vendosë Zotin në natyren tonë, në jetën tonë të përdiqme. Jo ligjet e natyres, se natyra është Zotë, si kur se thonë disa nana natyre, se këshu ka dash natyra, se këshu ka ba natyra. Jo themi ligjet e natyres, kjo është metaforë. Ligjet e natyres, pra ligji që ka vendosë Allah Subhanahu wa ta'ala në jetën tonë të përdiqme. Është ligji natyres, që me dal dielli çdo ditë, me lind, me perëndu, me ngroh dielli, është ligji i natyrës që kur bjen shiu sjell begati. E ligj i përgjithshëm. Allahu subhanahu wa taala na ka treguar nëpërmjet këtij ligji që ka vendosur në jetë se jeta ka rregull, ka sistem, ka ligje. Pra na ka edukuar me kenë njerëz sistematik, njerëz të rregullt në jetë. Mirë po, Zoti i gjithësisë në përmjet mrekullive të shumëta me të cilat mbron apo forcon zemrën e një pejgambere e një tjetëri, na tregon një kosisht se këto ligje që Zoti i ka vendos, a i vetëm dhe askush tjetër, është i aftë që do t'i ndryshoj, edhe t'i prish. Që do thotë se çdo gjaj i ka vendos një shkak, që po të realizohet shpije në një rezultatë. Natyrshëm. Për shembull, nëse ne duam për me kalu këtë lumë që rrjedh nga cepi në cep, duhet të shtrojmë një ur. Se pa këtë ur nuk kemi rezultat kalimin e lirshëm të njerëzve. Atëherë shkaku për të mërit të ky rezultat i dëshirueshëm është shtrimi i urës. Tamam? Rregullimi i saj. Allahu subhanahu wa taala ka vendosur rregull. Dhe ka vendosë që shkaku i ardhjes në jetë i një fëmije është martesa legjitime ndërmjet një burri dhe një gruaje, pra një mashkull dhe një femër. Tjetër nuk ka. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala na ka dëshmu se në një moment të caktum, vetëm ai dhe askush tjetër edhe e thynë këtë regull.
Sjell në jetë Hazreti Ademin alayhi salatu wasalam pa nën dhe pa bab. Që do të thotë se shkaku në vetvete nuk ka gjithçka. Vullneti Allahu subhanahu wa taala për të bën çdo gjë, ai është gjithçka. Që do të thotë se ti nga një herë I realizon shkaqet për të mritë tek një rezultat I shumë dëshiruar dhe nuk të ecë puna subhanallahu. Edhe thu, po unë i kam bërë tani shkaqet. Unë I kam plotësuar tani ato kushtet që duheshin për me arritë rezultati dhe nuk ka dalë rezultati subhanallahu. Çka ka ndodhur? Allah azza wa jall nuk e ka dashur që ajo të bëhet. Dhe mrapa ti e kupton me kalimin e ditëve, noshta dhe viteve se po të kishte ndodhur ajo që ti atë moment e ke dashur me aq vrull dhe me aq zell, do të kishte qenë shumë më keq për ty se sa ajo që ka dashur Allahu për ty, mos realizimi I asaj që ti dëshiroje, edhe pse I ke plotësu kushtet, edhe shkaqet për arritjen tek rezultati shumë dëshirum, subhanallah. Hazreti Isa alayhi salam erdhi në këtë botë pa bab. Dhe që njerëzit mos kishin menime të shturura rreth ardhjes së tij në këtë botë, Allah azza wa jall I dha mundësi që të fliste në dip. Pra e prishi edhe një ligj tjetër. Përveç se e solli pa bab, e prishi edhe një ligj tjetër. Fëmia në djep nuk flet. Fëmia flet mos një vit, më tepër, a dy, tamam? Hazreti Isa alayhis salam foli në djep, e kishte ama në dorë dhe njerëzit e shikonin të papërlyeren dhe të ndeshmen Hazreti Marijemen alayhis salam e shikonin me sy të keq, nga e solli këtë fëmijë? Ka erdhi ky fëmijë? Baba jote, nana jote, e jote kanë kënë njërës të nëjëshëm, ti, pra e akuzunate, ajo heshti dhe bani me shenjë nga fëmija në djep që kishte në dorë, dhe I tha, kale inni Abdullah, a I tha, unë jam robi Allahut. Umil me seleja, unë jam robi Allahut, umil me seleja. Allah subhanahu wa ta'ala soli, nanën e njerëzimit, pa nanë, Panan, Hazreti Havaja alayhi salam. Pra, në jetën e kësaj bote Allahu subhanahu wa taala na tregoi se I vetmi dhe I plotfuqishmi që mundet me thy rregullat dhe ligjet e natyrës që ai ka vendos, është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Sepse ndryshe ne nuk mundemi me kuptu dhe me perceptu se mrenda një harku të vogël kohor, mrenda një orari të ngushtë të një nate, pejgamberi doli nga Mekka, pra doli nga shtëpia e tij, nga shtrati I tij ku po pushonte, po flinte, doli nga Mekka dhe udhëtoi drejt Kutsi Sherifit, me mijëra kilometra, dhe pastaj bani edhe udhtim të mrekullueshëm në hapësirat qiellore dhe pa çfarë pa prej mrekullive të Zotit dhe u kthye në shtëpinë e tij duke qenë shtrati akoma I nxehtë, I ngrohtë. Allah, si ndodh kjo? Kjo nol vetëm kështu. Se Allahu është I plotfuqishëm dhe është subhana alladhi asra bi abdihi. I patëmet është ai që e bani të mujtun udhëtimin e robit të tij. Pra në një moment të caktuar Zoti I prish rregullat, edhe ligjet e kësaj bote, e të kësaj natyre që ka kriju dhe bën atë që don. A nuk është Hazreti Ibrahimi alayhi salam një shembull I vogël I Israës? U hol në zjarr dhe zjarri nuk e doqi, subhanallah. Zjarri të djeg, por Allah subhanahu wa taala që ka në dorë çdo gjë, I tha zjarrit kuni bardën wa salamun ala Ibrahim. Banu e freskët edhe e paqët për Ibrahimin. Dhe rasti të binte në një lulishtë, as nuk u doqi asgjë. Allah, kush ja hoqi vetin e djegjes? Zjarrit, krijuesi I gjithësisë. Kush ja bani të mujtën pejgamberit me udhëtu dhe me fluturu natën? Krijuesi I gjithësisë. Kush I prishi këto rregulla të fizikës, siç I themi ne, dhe këto rregulla të natyrës për udhëtimin në një mënyrë të mrekullueshme? Krijuesi I gjithësisë dhe me seleja është e myllur. Prandaj, hajde të kthehemi tek Zoti ynë të dashur të mi. Në kohën tonë sa të shumë e lehtë me e perceptu Isran. E kujtoj një rast e kam fal namazin e akshamit. E kam falë namazin e akshamit në Damask të Syrisë, rreth 3000 km nga këtu, ku jemi, e kam falë namazin e akshamit me abdesin e sabahut që kam falë në Shkodër. Allah, ka ba mërkulli, ka fluturu, jo bërë s'kam ba mërkulli, s'kam fluturu, kam marrë abdes, kam falë sabahun, kam shku,
në rinë, s'kam marrë avionin, kam fluturu dhe kam rrit në akşam në Damask, nuk e kam prish abdesin, meselia shumë e thjesht. Mirë po, po t'ja kishe thangë ti këtë gja, gjyshit tim, e gjyshërve tuj kishin thonë, Allah, kjo është e pamujtun. Është e pamujtun. Pra, ne sot arrim që për pak orë të mërim në nga një vend edhe në një vend tjetër, edhe me mira kilometra, falë disa përpjekjeve që Allah subhanahu teala na ka mundsu, pse të mos besojmë ne se Zoti gjithësisë që ka në dorë çdo gjë dhe i thot çdo gjë kur të dojë dhe si të dojë, bëhu dhe bëhet, pse të mos besojmë se Allah subhanahu teala e ka marrë pejgamberin nga në një hapësirë të vogël kohore nga Mekka në Kutsi Sherife pastaj në hapësira qiellore, edhe shumë më shumë se kaç besojmë, subhanallahu. Siç tha Hazreti Ebu Bekri kur i than shoku jot po thotë se si ka kenë mram në Kutsi Sherife, ho, unë besoj diçka shumë më të madhe se kjo. Besoj se i shpallet Kur'an në mënyrë sistematike, i shpallet Kur'an se shumë më e madhe se sa udhimi prej Mekës në Kutsi Sherife edhe çau ba. Prandaj të dashur të zemrës, momenti është që gjithë secili prej nesh më u kthy nga Zoti i gjithësisë me madhëru atë dhe me kuptu se asgjë në këtë botë nuk ndodh pa vullnetin e Allahut dhe se kur jemi me Zotin i gjithësisë edhe krejt bota po tjetë kundër, ne jemi triumfues. Dhe i lumi ai, pasaj i lumi ai që ka zemrën e mushur me përmendjen e Allahut Azza wa Jalla në mënyrë sistematike, sepse është për herë njëri i qetë dhe njëri në razilek me Zotin edhe rahat me çdo gjë. Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Pra ky Allah Azza wa Jalla, ky krijues i gjithësisë, që thot subhana, i patëmet, i plot fuqishëm, që ka mundësi me ba edhe që mendja nuk e percepton nga njëherë, ky Allah Azza wa Jalla të ka dhënë mundësinë ty me e përmend kur të dush dhe si të dush. Ky Allah Azza wa Jalla të ka dhënë mundësinë ty që të trokasësh në derën e tij pa marrë leje të kasush. Ky Allah subhanahu wa ta'ala të ka dhënë mundësinë që ti lutesh në çdo moment të ditës pa pas frikse apo pranohesh apo refuzohesh. Ta ka dhënë mundësinë të hapun. Ku ki pa dashni si kjo? Subhanallah. Ku ki pa dashni si kjo? Prandaj, kur lexojmë në Kur'anin famëlar ajete pa fund, subhana, subhana alladhi yusabbihu, pra thirrje që sillen rreth madhërimit të Allahut Azza wa Jall, kuptoi gjithë secili prej nesh se Zoti i gjithësisë po na fton drejt një dashnie të madhe, prej secilës jemi ne të fituam, se Zoti nuk ka nevojë për ne. Kjo mesele është shumë më e gjatë se sa mundësia për të folë në një hytbe që koha e saj tashma kaloi, dhe unë lutem me zemër që Allahu subhanahu wa ta'ala me na e sjellë për kujtimin e përvicëm të Israz dhe Mirajit me mirësi dhe begati për ne, për komunitetin ton, për besimtarët tanë, për qytetin ton, për vendin ton, për mbar ymetin islam. Me zemër të mirë për kujtimin e Israz dhe Mirajit, e me zemër të mirë çdo moment në të cilin ne përpiqemi për t'u afru drejt dashnisë së Allahut subhanahu wa ta'ala për të marrë mirësi dhe bekime nga mallnia e tij. Allahu ju dashë dhe ju pasë në mbrojtjen e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, ya Rabb. Alhamdulillahi hamdan katiran tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي تسليما كثيرا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة